Ish ambasadori i BE-s në Maqedoni Ervan Fuere pas vendimit skandalos për faljen e politikanëve dhe bashkëpunëtorëve të tyre nga presidenti Gjorge Ivanov, ka shkruar se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës patjetër duhet të tregojnë se janë të gatshëm që t'i sankcionojnë liderët në vend, sepse nuk i plotësuan premtimet e tyre. Slogani i qeverisë së Maqedonisë për thithjen e investimeve të huaja që transmetohet në ekranet televizive në mbar botën ka tërhequr një slogan investoni në Maqedoni, biznes parajsa e re në Europë. Megjithatë, pas vendimit të Ivanovit, slogani do të kishte qenë më i mirë investoni në Maqedoni, parajsa e re për kriminalitet në Europë. Ky vendim i ka bërë dëm të jashtëzakonshëm Maqedonisë, ndërka që ka humbur edhe atë pak të drejtë që ka pasur. Vlerësimet se partia në pushtet nuk e ka ditur për qëllimin e presidentit janë të boshatisura. Edhe pse presidenti e ka mbrojtur vendimin duke thënë që është në të mirë të qytetarve që partitë politike të qetësohen, është shumë e qartë se motivi kryesor është që të shkatrohet prokuroria speciale publike, e cila është bërë mu për atë qëllim, që të hetoj të gjithë ata që kanë bërë kriminalitet. Ajo që presidenti Ivanov refuzon të tërheq vendimin, edhe njëherë demonstron sjelljen e tij arrogante, por edhe sjelljen e partisë në pushtet, e cila injoron bazat e procesit të drejtë. Pasi që vendimi i tij e ka fyer shenjtërinë e tij, ai duhet ta dorëzojë vulën e tij dhe të jep dorëheqje. Në një proces normal demokratik, ky vendim do të ishte për impeachment. Përderisa vendi pofundoset, BE duhet patjetër të merrë qendrim më të fortë dhe ta detyrojë partinë në pushtet të mbajë përgjegjësi.